Ballkani hapur është ende gjallë. Aleksandar Vučić, Edi Rama dhe Dimitar Kovačevski nënshkruan marrëveshjen në Shkup. Presidenti Serbisë Vučić ka bërë të ditur se nga 1 marsi 2024 do të hyjë në fuqi marrëveshja për treg të lirë të punës në Serbi, Maqedoni të Veriut dhe Shqipëri. Për këtë janë firmosur dhe dy protokolle në mesin e tre shteteve anëtare, Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, duke dëshmuar kështu se Ballkani i hapur vazhdon të funksionojë. Kemi pasur disa gjëra të rëndësishme, gjithmonë ka detaje të pakëndshme. Por nuk dua të flas për këtë, ka thënë gjatë ënës Aleksandar Vučić në Shkup. Presidenti serb ka bërë të ditur se kjo është shumë e rëndësishme, me që do të kontribuojë në krijimin e një ambienti për biznes dhe për kompanitë të huaja që do të kapërcehen mungesat e punëtorve. Këtë kemi pritur për muaj të tërë që do të thotë se nga 1 marsi më në fund duhet të hyjë në fuqi ajo për të cilën folëm, që është një treg krejtësisht i lirë i punës në vendet e Ballkanit të hapur. Serbi, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëri është një lajm i madh i rëndësishëm dhe mendoj se do të kontriboj shumë në krijimin e një ambienti më të mirë biznesi për kompanitë vendase dhe të huaja për të kapërcyer problemin me mungesën e fuqisë punëtore për të krijuar një treg pune që është jo më 6 apo 7 milion banor, por nëse shtoni Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ne po i afrohemi 11 milion banorëve, ka shtuar mes të tjera është Aleksandar Vučić, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Në deklarimet e tij të bëra gjatë vitit kaluar, kishte lënë të kuptohet se gjithçka rreth Ballkanit të hapur kishte marrë fund. Në korrik të 2023-shit, Rama deklaroi se nisma Ballkani i hapur kishte dhënë rezultatet e tij dhe se tashmë duhej fokusuar në procesin e Berlinit, por kjo u kritikua nga Serbia, e cila vazhdoi takimet në kuadër të kësaj nisme me Maqedoninë e Veriut, duke shtuar dhe Malin e Zi. Në një takim të fundit, kryeministri shqiptar nuk ishte i pranishëm në Beograd, por i përshëndeti me një video mesazh të pranishmit. Marrëveshja e Shkupit ngre dyshime se si veprohet në këtë proces dhe cili është qëndrimi i vërtetë i Tiranës zyrtare.